Vritet me thikë në një pikë interneti në qytetin e Durrësit një adoleshent. Ngjarja e rëndë shënua mesditën e sotme në sektorin Iliria në plazhin e Durrësit e përpasoi mbeti i vrarë 15 vjeçari Fatos Daci. Policia ka arrestuar edhe autorin e vrasjes, Xhulio Leka, rreth 18 vjeç, vetëm disa orë pas ngjarjes. Sipas të dhënave nga policia e Durrësit, 15 vjeçari Daci ndroi jetë në spitalin rajonal të qytetit bregdetar, pasi nuk mundi të rezistonte plagëve të marra në trup. Ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes, por dyshohet se një konflikt i çastit mes të rinjve ka shkaktuar konfrontimin dhe më pas goditjen e 15 vjeçarit me thikë në trup, çka i shkaktoi atij më pas edhe vdekjen. Policia po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes.